Bartësi i listës në njësin e 6 zgjedhore nga radhët e bashkimit demokratik për integrim Ali Ahmeti nga Zajazi, pasi i shfrytëzoi të drejtën e votës dukuruar që zgjedhjet të kalojnë në një frymë demokratike. Tha se këto zgjedhje janë të një rëndësie të veçantë për vendin e rajonin, paqen e stabilitetin, sepse hapim një faqe të re në historinë e vendit ton për antarësim në bashkimin europian. Këto zgjedhje janë të një rëndësie të veçantë, do thoja, nëse mbyllëm deri tash procese shumë të rëndësishme për vendin edhe për rajonin, për paqen, stabilitetin e sigurinë. Tani po hapim një faqe të re në historinë e këtij vendi për antarësimin e vendit në bashkimin europian, me çka forcat fituese në këtë vend kanë përgjegjësi historike që të përmbushin standardet, të cilat standarde na ofrojnë, përshpejtojnë rrugën drejt antarësimit europian. Është një moment e për i rëndësishëm për rritjen e standardit të njerëzve, për jetë më të mirë për njerëzit, për arsim më cilësor për njerëzit, për shëndetësi edhe më të përparuar për njerëzit.